أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Falënderim të madhin Zot me falënderimet më të sinqerta siç meriton ai të falenderohet. O Zoti ynë, ty të lutemi na falë dhe na mëshiro. Ti je më i madhi falës. O Zoti ynë, ty të lutemi na udhëzo në rrugën e drejtë, na largo nga çdo e keqje që na dëmton në jetën e kësaj bote dhe jetën e botës tjetër. Eshhedu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është Zoti i qejve dhe i tokës, është Zoti i faljes dhe i mëshirës, është Zoti i udhëzimit dhe orientimit, Allahu xhalla xhelaluhu, i vetëm në krijimin e ti, i vetëm në veprat e ti, i vetëm në adhurimin e ti, i vetëm në emrat dhe cilësit e ti, Allahu xhalla xhelaluhu, i lartësuar i Zot. O Zoti ynë, ty të lutemi dërgoj salavatet dhe selamet më të mirit njeri Muhammed Mustafa alayhi salatu e selam. Fale më shiroja të familjen e ti, shokët e ti dhe dhe gjithë besimtarët dhe besimtarët o Allah, të cilët mundohen të rrjekin rrugën e tyre derin ditën e fundit, derin ditën që do të vim pranë teje. Amin. Folëm diçka radhën e kaluar për një çështje të rëndësishme, siç është çështja e faljes ose e namazit. E si të mos jetë e rëndësishme, ndërkohë që ai i cili e kërkon atë dhe obligoi është Zoti i qejve dhe i tokës, është Zoti ynë, Allahu xhalla xhelaluhu. E pa dyshim, kur dikush me rëndësit kërkon ty një porosi, do të lesh çdo punë dhe çdo angazhim tjetër që në kohën e duhur dhe në kohën e kërkuar ti plotësosh dhe ti kryesh porosin dhe amanetin që të kalon, sepse ti nuk don që ta hidhrosh dhe don që të shohë me sy të mirë ai person ose ai njeri që është me pozitë ose me rëndësi. E sa herë ne hidhrojmë Allahun xhelle xhelaluhu duke lënë pra me mos kokçarje, ose duke lënë pas dore faljen ton, namazin ton, duke mos kushtuar rëndësinë e duhur ndaj namazit, ose me mëkatet dhe me gjunahet që ne bëjmë gjatë ditës dhe gjatë natës, Zot na fal dhe na mëshiro. Prandaj i madhi Zot në hadith kutsi, siç transmeton profeti alayhi salatu wassalam, thot: unë, njerëzit dhe xhinët jemi në një çështje të madhe. I krijoj ata, thot Zoti, i krijoj ata njerëzit dhe xhinët, dhe ata adhurojnë dikë tjetër përveç meje. Unë i furnizoj ata dhe i zbres të mira plot, pra i mbush me të mira, riskun u argarantoj, ndërsa ata shkojnë dhe falenderojnë dikë tjetër përveç Allahu xhelle xhelalu. Si është puna me ty, vllai ime dhe motra ime, që të mirat e Zotit zbresin pa pushim ditë natë 24 orë, zbresin mbi ty, pra të mbulon Allahu xheleshanu me përkujdesje dhe me të mira, ndërsa të këqijat e tua ose të këqijat tona nuk reshtin dhe nuk pushojnë së ngjituri tek Allahu xhelle xhelaluhu. Profeti Ibrahim alayhi salam, paqja e Zotit qoftë me të, lutej dhe thoshte: Rabbi xhalni muqima salati wa min dhurriyyati. O Zot,
më bëj mua namaz falës të regull pra prej atyre që kushtojnë rëndësi në faljen e namazit. Gjithashtu edhe prej pasarzve të mi pra, edhe pasarzit e mi bëj falës të namazit. Ndërsa kur tregon në Kur'anin famlart për Ismailin, paqja e Zotit qof me të, për profetin e madh, të birin e Ibrahimit alayhi salam, thot Allahu Jalla Shanuhu wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbihi mardiya. Ismaili e porosiste dhe urdhronte familjen e tij për faljen e namazit dhe dhënien e zakatit. E padyshim Allahu Jalla Shanuhu ishte i kënaqur me të, ishte prej atyre që e kanë kënaqur pra Allahu Jalla Shanuhu. Ndërsa në një ajet tjetër Allahu Jalla Shanuhu tregon për Isain alayhi salam, kur ai i foli popullit ti dhe i thot qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. E Isai alayhi salam që në dje pra kur bëri argumentin Allahu xheleshanu që i foli të gjithë njerëzve që ishin prezent në momentin që akuzoi nëna e tij për diçka pra shumë të ulët dhe të fliqur, e Zoti bën argumentin dhe flet fëmia në foshnjë dhe thot un jam robi i Allahut. Un jam robi i Allahut, më pajisi me shpallje hyjnore me libër të madh të zbritur prej tij dhe më bëri mua profet pejgamber të dërguar prej tij. E mua Allahu Gjeleshanu thot më ka porosit që të falë namazin dhe t'jap zekatin për sa do t'jem gjallë, pra për sa do t'kem frym edhe sa do t'jem në këtë bot pra. Thot Allahu Gjeleshanu duke të regu për profetet e ti. Ndërsa profetit ton i madhi Zot në Kuranin famlar të porositi dhe i tha wa mur ehleke bis salati wa stabir alejha la nes eluke rizkan nahnu nërzukuke wal aqibetu lit tëkua. Dhe ti o Muhammed, porosite dhe urdhroje familjen tënde për faljen e namazit dhe të regohu i kujdeshëm dhe i qëndrushëm në faljen e namazit. La nes eluke rizkan nahnu nërzukuk. Ne nuk po të kërkojmë o Muhammed as ty dhe as kujt për njerëzimit, nuk i kërkojmë rizk, pra nuk i kërkojmë përfitim material. Nuk kërkojmë që ti prat në japësh furnizime materiale. Nahnu nerzukuke, ne do të furnizojmë ty. E ka garantu Allahu Gjeleshanu rizkun për gjithse cilin për njerëzve që është i gjallë. Sepse ka njerëz të cilët thonë jam shumë i zënë me punë dhe nuk më del koha që të falë namazin. Sepse unë po të shkëputem nga puna qofte dhe 2 minuta, pa tjetër që do më prishet puna dhe nuk kam kohë që të falë namazin. Ndërkohë që Zoti e bëri faljen të mundshme ta falësh në xhami, mund ta falësh edhe në punë, mund ta falësh edhe në shtëpi dhe nuk e caktoi në orën 5 fiks. Pa tjetër në orën 5 fiks të falësh, për ndryshe hiku falja. Jo, por se la tolerancë dhe la hapsirë nga koha në kohë, pra nga vakti në vakt, ti mundesh atëhere kur ta lecon Allahu Gjeleshanu që ta falësh namazin në momentin që ke punë edhe je i zënë. Madje edhe momentet që je i smur, mundet Allahu Gjeleshanu ka bërë lecime që ti bashkosh namazet, madje edhe në momentin kur je udhëtar që ke vështirësi të udhëtimit, Zoti ka bërë lecime. Pra në të gjitha rastet Allahu Gjeleshanu nuk don që të vështirësoj, po don lecin, sepse don që njerëzit ta përfitojnë mirësin e këti adhurimit madh, pra që ka pozit kaq të madhe tek Allahu Gjeleshanu si që është namazi. Ndërsa profetit Musa, paqja e Zotit qof me të, i madhi Zot në momentin e parë që i foli dhe ju shfaq, i tha innani en Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Në momentin e parë që i foli dhe i shpalli Allahu Gjeleshanu Musait alayhi salam dhe i tha me të vërtet nuk ka kurfar dyshimi, është mëse e vërtet pra dhe nuk ka kurfar dyshimi se unë jam Allahu Zoti yt dhe Zoti i gjithshkaje. Pra ndaj ma adhuro mua o Musa dhe fale namazin për përkujtimin dhe përmendjen time.
Fale namazin për përkujtimin dhe përmendjen time. Pra përkujtoje Zotin me namaz, se do të të përkujtoj ty Allahu Xheleshanu atje në pozitat e larta dhe do të përmendi emrin tënd atje ku ti nuk e imagjinon dhe nuk e mendon, në pranin e ti pra tek shoqëria e atyre që janë pranë Allahu Xheleshanu tek engjujt e ti. Emri yt lartësohet edhe ngrihet me faljen e namazit, sepse namazi është dhikr. Namazi është përmendje Allahu Xheleshanu, siç thot Zoti në Kur'anin famlar: Ja eyyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'u ila dhikrillahi wa dharul bay'. O ju që i thoni vetes besimtar dhe mendoni se besoni Allahun Xheleshanu dhe ditën e gjykimit, ju që do dilni ditë përpara Allahut me dhën llogari për gjithçka dhe e besoni me shpirt edhe me zemër këtë. Në momentin që thirret ezani pra për t'u fal namazi i xumas, atëherë thot, shkoni, thot, shpejtoni, thot, për shkun përmendjen e Allahut. E quajti namazin e xumas përmendjen e Allahut dhe lini tregtinë dhe punët e tjera pra, sepse kjo është ajo e cila ju fal juve shpëtimin edhe lumturinë e kësaj jete dhe tjetës tjetër me lejen e Allahut xhaleshanuhu. Prandaj nëse dikush haron që të falet, haron, mundet puna, mundet smundja, mundet diçka tjetër, atëherë e ka obligim që në momentin që e kujton që e ka haruar namazin, ta fali, mos ta lej. Ta fali, se namazi është shumë i rëndësishëm, duhet që të falet edhe në momentin që e ke haru, kur të kujtohet. Men na me an salatin e unesjeha, felju salliha, idha dhekeraha, la kefaret e lehu illa dhalik. Thot profeti alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit qof me të, ai i cili thot e merr gjumi ose harron një namaz, pra e merr gjumi dhe i kalon koha e namazit, koha e faljes, ose harron që ta fali një namaz, atëherë thot le ta fali atëherë kur të zgjohet, ose atëherë kur të kujtohet se i ka harru pra ose i ka kalu namazi, dhe nuk ka asnjë shlyerje tjetër përveç kësaj. Është shumë i rëndësishëm vllai im namazi, motra ime është shumë i rëndësishëm tek Allahu Xheleshanu. Ndërsa dikush që e lën me qëllim faljen e namazit, padyshim ky ngarkohet me një mëkat madh, dhe mos mendo se i bën dëm Allahu Xheleshanu, dëmin e ke vetëm se tek vetvetja jote. Falja bëhet me qetësi, bëhet me përqendrim, bëhet me përulje dhe me ndrojë ndaj Allahu Xheleshanu pa u shpejtuar. Pa u shpejtuar dhe pa u nxituar dhe pa lënë mangu diçka nga rregullat dhe diçka nga obligimet dhe nga plotësimet e saj. Kur je vetëm sepse je përpara Allahut xhelle xhelaluhu, edhe ty nuk të ka vënë njëri pushkën mballë më fal me zor, po ti po falesh për veten tatë, për Allahun tat. Po falesh me shpirt pra për atë që të ka fal gjithçka dhe për atë që e meriton që të falesh, për Allahun xhelle xhelaluhu. Prandaj kushtoj i rëndësie dhe bëu i përkushtuar, sepse je duke bë një nga veprat më të mdhaja, të cilan Allahu Xheleshanuhu e pëlqen shumë. Dhe me një herë, mbas besimit Allahu Xheleshanuhu, pra më adhuro mua, më beso mua dë vetëm, nuk ka zot tjetër veç meja o Musa, dhe falu pra për përmendjen e këti zotit madhe Allahu Xheleshanuhu. Me një herë, mbas besimit dhe monoteizmit, se i vetmi dhe i vetmi është vetëm Allahu Xheleshanu që e meriton adhurimin. Nuk ka gur, nuk ka dru, nuk ka vendet mira, nuk ka njerëz të mirë, nuk ka pra asgjë në këtë univers që të meritoj adhurim përveç Allahu Xheleshanu krijuesit dhe ati që solli në ekzistencë gjithçka. Me njëherë pas kësaj ti i falesh Allahu Xheleshanu, urdhërohesh pra për t'ju falë këti zotit ma dhe për t'ju përullur ati. Ndërsa kur je me imam, kur je me imam, falu me qetësi, ndiqe imamin, pra prisin që të prinë në namazin tënd. Mos shpejtoj që ta parakalosh imamin, sepse kjo është rrezikshme dhe kjo është me të vërtetë pra diçka që të ulë ty vlerat e namazit dhe të penalizon ty tek Allahu Xheleshanuhu. Prandaj profeti alayhi salatu wassalam, siç tregohet nga Enes ibn Maliku radiallahu anhu tek Imam Muslimi, thot, një ditë thot u falë profeti alayhi salatu wassalam si që fale i gjithë një mena, dhe u këthyje me një herë me fytyrë nga gjemati mbas namazit, dhe tha: o njërës, tha, unë jam imami juaj, prandaj kur faleni me mua, pra kur faleni pas meje,
mos më parakaloni mua në lëvizje, as në ruku, as në sejdë, as në lëvizjet e tjera, dhe as në largimin nga namazi, në daljen nga namazi. Pra, është shumë e rëndësishme që të ndiqet imami, as me parakalu imamin dhe as me u vënu ndaj lëvizjeve të imamit. Ka dikush që don ta zgjasë sejdën sepse e ndjen namazin. Vllai im, motra ime, kur të falesh vetëm zgjate sa duash, Zoti ty ta bëf mbar dhe Allahu xheleshanu të falë të mirësi, edhe të bëf prej atyre cilët kënaqen me faljen dhe me lutjen e tyre dhe të bekoft në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Por se kur të falesh me imam, do të ndjekësh imamin dhe bëj kujdes që lëvizja e imamit mos të të kalojë dhe të të kapi lëvizja tjetër dhe ti pas imamit nuk e ndjek dhe nuk e përcjell lëvizjen e imamit. Kur profeti, paqja e Zotit qofë me të, binte në ruku, a i binte me qetësi, e drejton të shpinën edhe kurrizin e ti dhe duart, pëllëmbët e duarve i mbështesën në gjunjët e ti, dhe rinte drejt, pra drejt, rinte drejt në ruku, sa që thonë shokët e ti, si kur të vendosën kurrizin e ti ndo një enë me uj, ajo do të qëndron të pra nuk do të derdhej. Ndërsa ka dikush prej nesh pa e ditur ose me pa kujdesi, ose ulet më shumë se ç'duhet, ose nuk ulet në ruku aj sa duhet, dhe nuk e drejton kurrizin e tij në ruku ose në sejdë ose gjatë lëvizjeve të namazit, gjë e cila pra është gabim. Gjithashtu, kur bie në sejdë, duhet dish se është një nga pozicionet më të dashura tek Allahu xhelleshanu. Pra kur bie në tokë, ballin tënd, të cilin nuk ja përula as kujt tjetër se ke krenarinë tënde, ja përula Allahu xheleshanu, krijuesit vetëm Allahu xhelle xhelaluhu. Dhe kjo është një lëvizje dhe një pozicion që është shumë i lartësuar tek Allahu xheleshanu. Prandaj edhe profeti, paqja e Zotit qof me të, çfarë thot? Thot, pozicioni në cilin njeriu është më pranë Allahut, është pikrisht kur është në sejdë. Pra, kur është në sejdë, a keni pa juve që disa që Zoti i orientoft, si tallet shejtani dhe djalli me ta, se si tallen me besimtarët për mënyrën se si binë në sejdë dhe thon fjalë jo të hijshme, sikur i largosh shejtani nga kjo lëvizje dhe nga ky veprim, pra nga ky pozicion cilin Allahu xheleshanu e pëlqen shumë. Prandaj në ditën që do dalim përpara Allahut xheleshanu, i madhi Zot thot: "Wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un." Ata cilët kanë qenë hipokrit, ata cilët nuk i kanë rënë sesh dhe Allahut xheleshanu, ata cilët se kanë besuar Allahun xheleshanu, të duket e kollajshme që të bishin sesh, po në ditën që do të thirrën pran ditën e gjykimit, ato do të ftohen që të bin sesh dhe nuk do të bin sesh para të madhit Allahut xheleshanu, vetëm se besimtarët, ndërsa të tjerët nuk munden. Nuk mund t'ia japi Zot i këtë mirësi dhe këtë begati, përveç se atij që me shpirt i është dorëzuar Allahu xheleshanu dhe i është përulur Zotit pranë këtij jetë me sejdë edhe me përulje. Në momentin që je në ruku, vllajim, përveç lutjeve që transmetohen nga profeti alayhi salatu wasalam, mund ta madhërosh Allahun edhe mund ta falenderosh Zotin, mund ta lavdërosh Allahun xheleshanu me lavdët edhe me madhrime të ndryshme. Ndërsa në momentin kur je në sejdë, mund të bësh përveç lutjeve të transmetuara dhe lutje të tjera, sepse është momenti që ti je më pranë Zotit tënd, pra je më pranë Zotit tënd dhe lutju ati me çdo lloj zemra dhe shpirti ty, dhe ke për të gjetë rehatinë dhe ke për të gjetë mirësinë e shpirtit edhe të zemrës aty. E nuk lejohet, mbaje mend, nuk lejohet që në ruku edhe në sejdë njeriu të lexoj Kur'an. Nuk lejohet, është ndaluar nga profeti alayhi salatu wassalam që njeriu pra në ruku edhe në sejdë të lexojë Kur'an. Po pse Kur'ani është fjala e Allahut? Po, por se Kur'ani ka pozicionin e vet në namaz, ndërsa rukuja është për të lavdruar dhe madhruar Allahun, ndërsa sejdja është për të bërë dua, pra pasi e lavdron dhe madhron Allahun xheleshanu me lutje të cilat transmetohen me profetin alayhi salam, nga profeti alayhi salatu wassalam. Gjithashtu do të vazhdosh me faljen tënde pra deri në fund, derisa ta mbarosh atë me qetësi edhe me kujdesin edhe me përkushtimin e duhur. Dhe në momentin që do të japësh selam, që është lëvizja e fundit që ti del nga namazi, atëhere vllai im, nëse e ke bërë namazin të plotë dhe ti motra ime, nëse e ke bërë namazin të plotë dhe je për kujdes, që në momentin që je pastruar edhe ke marrë avdesin edhe ke falë namazin, ke qeni përkushtuar dhe ke qeni kujdesshëm që ta falësh në formën më të plotë dhe më të bukur, atëhere me lejen e Allahu xheleshanu ka shumë shpresë për ne
që të na pranohet ky namaz, sepse themi që e kemi falur një namaz ashtu siç e kërkon Allahu Xhelleshanu dhe kemi bër atë më të mirën edhe më të bukurën që pëlqen i madhi Zot prej nesh. Ebu Hurejre, Zoti qoftë i kënaqur me të, shoku i profetit, transmeton edhe thot, ka thënë i dërguari i Allahut, paqja e Zotit qoftë me të, në hadith të vërtetë tek Imam Muslimi, es salawatul khams wal jum'atu ila al jum'ati kaffaratun lima bainahunna ma lam tughsh al kaba'ir. Thot me të vërtetë, pesë namazet, pra pesë faljet që bën njeriu në ditë, ndërsa edhe xhumaja në xhuma, pra nga e xhumaja në xhuma dhe nga namazi në namaz, këto janë falje dhe janë amnisti hyjnore, pra kanë me vete falje për të gjithë mëkatet që njeriu bën gjatë javës ose gjatë ditnatës ti, përveç mëkateve të mëdha, të cilat kanë nevojë për pendim të veçantë, pra për gjithë secilën. Gjithashtu profeti paqja e Zotit qoftë me të, i pyet një ditë sahabët e tij, shokët e tij, dhe i thotë: "A keni parë, thot, që dikush ka një lumë për para shpisë ti, dhe a i lahet në lumë 5 herë në ditë, pra, lahet, noton lumin e ti, lahet, pastrohet 5 herë në ditë, a mund thua që ky njeri ka më pisliqe dhe ka më pa pastërti në trupin e ti?" I thonë: "Jo, i dërguari Allahut, 5 herë në ditë me ula." Thot, kështu thot është edhe falja e namazit, a i cili e falë namazin për Allahun Xhelleshanu 5 herë në ditë, pa dyshim që a i pastrohet nga mëkatët, pra edhe nga të ligat. Zotin arrujt edhe Zotin apastrov. Transmeton Abdullah ibn Mesudi, Zoti qoft i knaqër me të, tek Imam Bukhariu dhe Muslimi, se profeti një dit tek qëndron të, paqja e Zotit qoft me të, vjen një person dhe i thot: "O i dërguari Allahut, kam bërë një mëkat." Dhe i tregon për mëkatin që kish bërë, çfarë duhet të bëj që unë ta shlyej këtë mëkat dhe ta fshi tek i madhi Zot, se ndjej pra që unë kam bërë gabim dhe mëkat. Atëherë profeti alayhi salatu wassalam i thot: sapo më zbriti prej Allahut xhelashanuhu, sapo më zbriti prej Allahut xhelashanuhu një ajet shumë i madh ku Zoti thot: "Aqimis salate tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayiat." Falë namazin gjatë ditës dhe natës, dhe padyshim veprat e tua të mira, siç është namazi, i fshin të këqijat. I thot: "O i dërguari Allahut, mos vall, kjo është vetëm për mua." Thot: "Jo, thot, kjo nuk është për ty, thot, e veçantë, kjo është për të gjithë besimtarët edhe besimtaret deri në ditën e fundit." E lut Allahun Xheleshanu të na fali edhe të na mëshiroj. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wal udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulil lamin nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, nëse e fal një namaz të tillë me shpirt edhe me zemër dhe me ndroj, se ndroja kërkohet në namaz për qëndrimi edhe për kushtimi, edhe mundohesh që lëvizjet e ti, rregullat e ti t'i kryesh të plota, atëherë përgëzohu, sepse ky është namazi i cili do të të ndihmojë ty të falit këqijat, të të largoj nga e keqja, nga djalli dhe nga sytjet e djallit, dhe ky është namazi që do të largoj ty nga mëkati dhe nga e keqja, nga vesi, siç thot Allahu Xheleshanuhi: "Innas salate tanha anil fahsha'i wal munkar." Me të vërtet namazi e largon njeriu nga veprat e ulta dhe të rryra. E në momentin që e shef një njeri që fal namazin edhe nuk largohet nga veprat e ulta dhe nga veprat e urryra, atëherë dije se namazi i tij nuk mund të jetë i rregullt, për ndryshe do ta largohte nga veprat. Pra s'po themi me një herë, po gradualisht do ta pastrote shpirtin edhe zemrën. Ky është namazi, edhe kjo është vlera, edhe kjo është pra rëndësia e kësaj vepre, të cilën i madhi Zot e pëlqen shumë dhe e vlerëson shumë tek njerëzit. E ai i cili mbetet prapa pran faljen e namazit, letë mos qërtoj vetëm se vetën e ti, e ditën që do dali për para Allahu Xheleshanu, letë a di se gjëja e parë për cilën do të pyetet, do të jetë pikrisht falja e namazit. E nëse falja e namazit do të jetë në rregull, do t'i dali rrogallogaria në rregull me të, atëherë dije se edhe punët e tjera, llogaria e tyre do dalin rregull. E nëse çalon tek namazi, imagjino sa i lidhur pra është me të gjithë veprat e tjera, namazi ose falja, siç i themi në gjuhën shqipe. E lutem të madhin Zot që të na falë dhe na mëshiroj. O Zoti ynë, ty të lutemi na bëj ne për atyre të cilët e falin me përkushtim namazin për para teje. O Zot, na bëj neve për atyre të cilët i pranohet lutja dhe namazi i tyre. O Zot, na bëj neve për atyre të cilët fitojnë faljen edhe mëshirën tënde. Na fal ne, fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët.
آمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة زوتي وشبربلفت لا إله إلا الله محمد رسول